Ashtu si shtam, kam rritur në studio Zoti Igli Totozani, mirëmëngjes dhe mirë se erdhët. Mirëmëngjes dhe mirë se u gjitha. Do të diskutojmë, Zoti Totozani, me atë që është nisma juaj më e fundit ligji i ri për lustracionin, në mos gaboj? Për ligji për dosjet. Po, në kuadër të lustracionit bëhet çdo gjë, domethënë. Po, nuk është tamam e njëjta gjë, si, por si të parashikohet, si e keni parashikuar ti jetë? Normalisht, kjo është një rekomandim që i bëhet parlamentit, pra në përfundim të gjithë procesit është parlamenti ai që duhet vendosi. Ne mendojmë që përsa i përket procesit, do duhet që tjetë një aktivizim më i madh i aktorve dhe faktorve të ndryshme të jetës në Shqipëri. E kam fjallën për parlamentin, deputetet, në mënyrë të veçantë duhet këtë një aktivizim të institucioneve të specializuara të drejtave të njeriu, siç është avokati i popullit, komisionera për mbrojtjen nga diskriminimi, komisionera për mbrojtjen e të dhënave personale, shoqëria civile e cila ka dhe një iniciativë, pra pak a shumë për sa i përket procesit duhet të jenë të përfshirë shumë aktor. Së dyti e shoqëria një ligj të rëndësishëm i cili do duhet miratohet me konsensus. Së treti, e shoh si një ligj të rëndësishëm i cili do duhet të eci në ullinjt e legjislacionit shqiptar demokratik të kushtetutës së Shqipërisë, gjithashtu dhe të vendimarrjeve të gjykatës kushtetuese. Pak a shumë, këto janë, besoj, po i themi, orientimet ose përmasat e kanalit ku duhet kaloj ky ligj. Si i kthemi, se ka dy ligje që janë miratuar dy herë. Ato dy ligje, para pa konsensus, e dyta, ka ndështuar në realizimin e qëllimit të tyre të ligjshëm. Pra qëllimi ka qenë pozitiv, por ka ndështuar. I fundit fare që tentativa në Mosgaboje viti 2008, i cili u hodh poshtë si antikushtetues, u shfuqizua. Një kopje ligjit çek, më duket, kam përshtypjen. Nuk e mbaj mend. U përshtat. Nuk e mbaj mend, por di që gjykata kushtetuese hodhi poshtë për me një argumentim i cili ishte vërtet bindës. Kështu në një farë mënyre ka ardhur ose më saktë ka kaluar koha që ne të bëjmë një paqe me vetveten, ne të njohim të kaluarën, të njohim jetën e secilit prej nesh, nëpërmjet dosjeve të sigurimit të shtetit, nëpërmjet dokumentacioneve të ndryshme të cilat shërbejnë. Është një qëllim, themi, legjitim, sepse është gjithashtu një mjet mbrojtës, përveç njohjes dhe paqëtimit me të kaluarën, është një mjet mbrojtës për të ardhmen e demokracisë. Në qoftë se individ caktuar, të cilët në rrugën e kaluar, kanë krijuar një mentalitet caktuar, kanë krijuar një aktivitet caktuar dhe sot gjenden në pozicione shumë të rëndësishme të shtetit, ekziston një ide që mund të jetë një rrezik potencial edhe për demokracinë. Kështu në një farë mënyre ky ligj kërkon pajtimet të kaluarën, zbardhjen e së vërtetës, nisjen e një drejtësie të përgjithshme ndaj periudhës së kaluar. Por mbi të gjitha kërkon mbrojtjen e demokracisë, mbrojtjen e një të ardhmes më të sigurt. Zoti Totozani, jemi 24 vite pas viteve 90. Në fakt, fillimisht u mendua se nëse do të hapeshin dosjet fill pas viteve 90, do të gërvisheshin ato plagë të cilat nuk ishin mbyllur ende. 24 vite pas, jemi në kohë apo jemi vonuar? Unë mendoj që ka qenë gabim i bërë nga ne, jo vetëm unë personalisht, por edhe autor të njohur, të cilët kanë studiuar demokracinë, shumë kemi një rast, një libër shumë i bukur i Huntington, Vala e Tretë quhet. Por jo vetëm ai, mendojnë se lustracioni duhet të ndodhë më një herë në ndarjen midis dy pushteteve. Pra nuk duhet të pritur shumë kohë. Ne jemi në fakt vonë në këtë drejtim. Natyrisht që më mirë vonë se kur, sepse është një proces i cili duhet bërë. Pra, lind nevoja për këtë gjë. Ju thoni duhet bërë, po sa na duhet ne ky ligj? Ne jemi një popull që flitet se 1 në 3 ka qenë bashkëpunëtor, ka bashkëpunuar, i punësuar, shmarrë me çështjet e sigurimit të shtetit, po e them në mënyrë të bukur. Na duhet ne ky ligj në këtë moment se duket sikur hapen plagë të vjetra, plak të pambyllura. E para do të dim një gjë që ne jemi një popull i tillë, unë më marr vesh nga juve sot, se unë nuk e dija që jemi kështu. Pra 1 në 3. Nuk e dija këtë, në them drejtën dhe nuk e besoj. Okej. Qofsha unë gabuar. Të gjë nuk e besoj. Megjithatë, është shifër e thënë me optimizëm. Edhe një herë duhet kuptuar. Duket si optimist. Duhet kuptuar dhe mënyra se si mendojmë ne për ligjin. Pra e para një herë, ky ligj nuk duhet të jetë kurrë. Pra ne, sikurse ja u thash fillim, po mundohemi të shtrojmë disa ulli, okay, ku klasa politike duhet lëvizi. Na takon, jemi në drejtën tonë si institucion, në një farë mënyre për të mbrojtur drejtat e njeriut. Ne jemi me idenë që ky ligj nuk mund të jetë një ligj represiv. Pra ne të fillojmë sot të dënojmë njerëz,
të caktuar. Përkundrazi, ne mendojmë një ligj për pajtim midis njëri tjetrit dhe një ligj për njohjen e së vërtetës. Problemi këtu është se çfarë mjetesh do të përdoren dhe se si do të konceptohet ligji. Në qoftë se ligji do të konceptohet si ai viti 2008, pra nëse ka individ, megjithatë të hapur janë gjitha opsionet, por në qoftë se një ligj do të konceptohet si viti 2008, në kundërthënje dhe kundërshtim të hapur me rendin kushtetues në Shqipëri, pavarësisht nga qëllimi i mirë që mund të ketë ligji, detyrimisht do të ketë fatin e paraardhësit, sepse gjykata kushtetuese ka bërë një përshkrim mjaft preciz të të gjithë trajtimit që ky ligj i 2008-s i bën te këtij problemi. Pra ajo që ne kërkojmë është që ligji të siguroj atë qartësi të të së kaluarës brenda kuadrit ligjor demokratik. Edhe një gjë doja t'ju thoja. Kjo që ne po kërkojmë në fakt në teori quhet drejtësi tranzicionale, pra drejtësi e tranzicionit, ku autorët nuk janë të qartë nëse është një drejtësi apo është një drejtësi politike, themi. Dhe ekzistojnë dy grupe argumentash pro dhe kundër këtij procesi. Ekzistojnë argumenta pro, sipas të cilit është e rëndësishme që të kemi një qartësi të skaluarës, të njohim të vërtetën, viktimat duhet të njohin të vërtetën e skaluarës, por gjithë ne duhet ta njohim. Duhet të jetë një proces pajtimi. Gjithashtu është një ligj që ka një qëllim gjithashtu të ligjshëm, që është mbrojtja e rendit ton dhe mbrojtja e demokracisë në tarnë. Këto janë qëllimet pozitive. Kjo është mirë e bukur. Ka edhe një tambarë edhe një gjë. Ka edhe një moment të dytë pastaj që është në kundërshtanje. Pra, ky ligj ka këto kundërshtime themi me një tjetrën, që është elementi i dytë që është mbrojtja e jetës private të personit, e dënave personale të personit. I faktit që jo çdo dosje ka të vërtetën absolute të një njeriu. Pra ato e mund të ketë deklarata të marra nën forcë, deklarata të marra të detyruara, sidomos ndaj personave të cilët mund të kenë qenë në shtresa të themi të rrezuara nga regjimi. Kështu që pikpyetja e madhe që lind jo vetëm në Shqipëri, por lind në teori, lind gjithashtu dhe në precedentet që kanë ndodhur në vendet e ndryshme të Evropës lindore është si do duhet të zgjidhim këtë histori, pra si duhet ta mbyllim me të kaluarën duke përdorur mjetet demokratike. Që do të thotë që një ligj i tillë i propozuar nga ne, besoj që jam i qartë dhe për ju dhe për shikuesit, duhet të jetë një ekuilibër i vërtet midis qëllimit të ligjshëm dhe mbrojtjes së drejtave të njerëzve. Jam shumë dakord në teori me juve. Problemi praktik kam përshtypjen që në Shqipëri është paksa specifik, sepse po të marrim shembullin e Gjermanisë, që është shembulli më i suksesshëm ndoshta i mënyrës së propunimit të skaluarës, u hapën dosjet e bashkëpunëtorëve të Stasit, sepse ishte perëndimi, vendi ishte i ndarë. Dhe tashmë kushdo që ka dëshirë, ka të drejtën e tij, shkon e kërkon, kanë pasur dosjen e tij natyrisht. Këtu te ne ka njerëz publik që kanë deklaruar se janë denoncuar nga ajo që kanë ndarë shtrati, nuk po përmendim emra. Ka një rrezik se mund të kthehet në një kemi probleme ne me përpunimin e së shkuarës. 25 vjet janë shumë pak, kam përshtypjen. Shiko tani, ne jemi, sikur se e thatë, Gjermania lindore u ndihmua nga Gjermania perëndimore. Tani ne jemi në një moment, jemi dy hapa nga porta e Bashkimit Evropian. Po prapë ne jemi. Dakor, ne atëherë nuk jemi afër. Nëse jemi ne, atëherë mos trokasim kot. Unë mendoj se shoqëria shqiptare ka arritur në atë stad dhe 23-24 vjet. Nuk mendoj se të njëjtat histori nuk kanë pasur dhimbje në vende të tjera, në Gjermani, në Çeki, në Poloni, në Rumani, gjithë këto vende tjera kanë bërë, se kemi të vetmit. Por nuk mendoj se do të ketë gjëra të tilla, sepse besoj që qëllimi i legjislatorit, të paktën atë kemi sugjeruar ne, është që ky ligj të jetë një ligj për transparencë dhe jo represiv. Pra secili të dallojë qartë problematikat që ka pasur gjatë periudhës së kaluar. Unë kam qenë në Gjermani dhe pak a shumë kam bërë një vizitë dhe në arkivat e Stasit dhe natyrisht që kam kuptuar që ka qenë një proces mjaft civil. Kjo është delikatesa tjetër e ligjit ose sensibiliteti tjetër i ligjit. Ky ligj duhet që të kuptohet drejt nga klasa politike, se në fund fare janë ata që do të vendosin, të kuptohet drejt dhe prandaj them që duhet të jetë një ligj me konsensus. Duhet kuptuar përfundimisht që nuk është represiv, por duhet të jetë një ligj për transparencën. Pa transparencën e të kaluarës është shumë e vështirë që ne të ecim përpara.
por jo ligj represiv. Kjo me këtë klasë politike që kemi ne, sa e shihni të mundshme që të miratohet? Ka pasur tentativa më parë, por të gjitha janë përdorur si sulme personale ndaj kundërshtarit, se duhet bësojmë kësa radhë. Me sa, pikërisht pra, prandaj thash që duhet të ekzistojnë disa garanci, jo më kot, thash që në fillim, duhet të ekzistojnë disa garanci që ky ligj të jetë i duhur i kësaj radhe. Pra, garancit janë këto. Së pari njëherë, duhet një përfshirje shoqërisë civile. Nuk duhet jetë vetëm domeni politikës. Pavarësisht se në fund do të miratohet nga politika. Së dyti, duhet jenë në lojë institucionet kushtetuese të cilat merren me të drejtat e njeriut. Thash, tre institucionet kryesore që kemi ne sot që merren me drejtat e njeriut, duhet jenë të përfshirja në këtë kuptim. Së treti, fakti që të dy partitë kryesore, por dhe partitë e tjera, kanë vënë që janë pozitive, Partia Demokratike është pozitive, sepse shpërgjat gjithë këtyre viteve për ta bërë një ligj tillë, por me sa kanë parë ka dhe qeveria një nismë për të përgëzuar në këtë drejtim, pra që shkon në drejtimin e dur, unë them që pra ka ardhur një momentum pozitiv që kjo gjë të bëhet. Është mjaft sensibël, jemi plotësisht të ndërgjeshëm për këtë. Jemi plotësisht të ndërgjeshëm që duhet, sidomos në institucionet e drejtave të njeriut, se ky ligj nuk mund të bëhet vetëm nga politika, ky kërkon patjetër ekspertë specializuar. Jemi plotësisht të ndërgjeshëm që ky ligj duhet të jetë shumë i ekuilibruar midis dy elementëve, qëllimit pozitiv që ka, interesit publik që ka, atë që tham, të njohjes së vërtetës, të pajtimit kombëtar, të sigurimit të një demokracie të qëndrueshme nga njëra anë. Por ky ligj nga ana tjetër dhe këtu hym në lojë ne si institucione prap, duhet të respektojë të drejtat e njeriut. Duhet të respektohen të dhënat personale të njeriut, duhet të respektohet drejta private e njeriut. Pra, një nga problemet që ka pasur ligji që ra poshtë, ishte sepse nuk i ruan të këto lloje ekuilibrash. Përkundrazi, në një farë mënyrë binde në kundërshtim me vetë konceptin e ndërtimit të shtetit demokratik, ku ka një hierarki normash caktuara, kur ka një ndarje të pushteteve dhe jo një pushtet, një organ i caktuar bëhet më i fuqishëm se gjykata, bëhet më i fuqishëm se organet të tjera. Prandaj them që është shumë kompleks. Deri ku do të shkojë filtrimi, kullimi, le të themi, kujtojmë që në ligjet e shkuara janë përdorur terma tillë si do hetohet ose do kontrollohen deri te ish sekretari i organizatës bazë për shembull. Unë do të mendoja një gjë. Këto janë gjëra pra për të diskutuar. Unë mendoj që dosjet duhet të jenë të hapura për të gjithë. Po do ketë filtra me disë njërës të publik dhe... E pranverës, për shumë. Pra, pikërisht këtë jam duke të thënë. Pra ndaj ja u shpjegova dhe qytetarë duhet a kemë qarë. Asun as pranverës kemi dosje, edhe... Po. Jo, asun. Dhe të filloj nga dosja ime, okay. Pa, vogam. Por du të them këtë gjë. Pra ndaj qytetarë në i farë mënyre duhet të jenë të qetë në këtë gjë. Pse, ajo që ka risi në këtë mes, që po mundohemi ne si avokat popullit të afusim, ligji duhet të bëhet me mjete demokratike. Pra, ky proces duhet të jetë me mjetet që disponon sistemi demokratik. Që do të thotë? Që do të thotë, urdhërimet e gjykatës kryshtetuse duhen respektuar të drejtat private, për jetës private të personit, duhen respektuar të dhënat personale të personit. Po, dhe për këtë... kandidon për deputet, ose për një post drejtues qeveritar, nuk ka pse të ketë më jetë private, se aty... Jam shumë dakord, pra pikërisht këtë jam duke thënë. Se janë elemente të ndryshme të ligjit, pra. Në një moment të caktuar, pra me aprovimin e këtij ligji do duhet të aprovohet dhe një autoritet kombëtar, që mund të quhet i pajtimit dhe i vërtetës, mund të marrë emrin si të duash. Në Gjermani ajo që pashun ishte shumë interesante. Askush nuk pengoi të kandidonte. Edhe po të kish pasur një dosje, të paktën nuk shumë mbaj mend. Le të më korrigjojnë pas e pa. Jo, s'ka, okay. Gregor Gysin që është ish sekretari i fundit i... Pra, askush nuk pengohet, por se cili duhet të ketë detyrimin që përpara se të kandidojë para zgjedhjeve të tij, të luajë me kartat hapura. Të thotë un kam qenë bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit. Kjo është shumë normale. Në momentin që dhe qytetarët le ta vendosin, le nëse është një njeri i përshtatshëm, nëse është një njeri i drejtë, që jeta e ka sjell, prandaj them që dosjet personale që ka pasur sigurimi i shtetit nuk janë e vërteta absolute. Ato ne duhet të njohim, por nuk janë e vërteta absolute dhe ekziston prezumimi pafajësisë. Prandaj them që duhet të jetë një ekuilibër midis qëllimit pozitiv dhe interesit publik dhe drejtave të njerëzit. Pafajësia apo pafajësia nuk e gjen më në raport me. Dakor, pra, pikërisht për këtë. Po e rëndësishme është për mua që në rastin konkret një person i cili, po jo vetëm deputetët, por çdo person i cili
ka një rol publik, unë përfshi dhe shoqërinë civile në këtë mes, pra dhe një drejtues një organizate jo fitimpruese, duhet që të bëjë qartësi, sepse ai luan një rol në opinionin publik. Por ai duhet të bëjë qartësi. Unë, ne nuk jemi që njerëzit sot mas 24 vjetësh të dënohen dhe nuk mund ta bësh dot një, edhe sikur ta kesh këtë qëllim. Pra edhe sikur ta kesh qëllimin që të thuash, unë nuk do të lejoj që X person të kandidoj për deputet, ti këtë gjë në bazë të rregullimit të përgjithshëm të shtetit shqiptar, ligjeve të shtetit shqiptar, sidomos ligjeve me natyrë organike me 35-tat, ti nuk mund ta bësh të gjë. Këtë tentoi të bënte ligji 2008-s. Sipas ligjit 2008-s, në qoftë se, po themi kot, X funksionari lart verifikoi që ishte me dosje, i jepe një dëshmi B, ai duhet të ndërpriste mandatin e tij. Por në mandati i tij ose ndërprerja e mandatit të tij parashikohej në ligje shumë herë më të rëndësishme se sa ligji i lustracionit. Pra duhet të them, këto gabime nuk duhet të ndodhin më me idenë që të shkojmë të bëjmë një ligj i cili të jetë komplet në kundërshtim me kushtetutën, me urdhrimin e gjykatës kushtetuese. Ne duhet të bëjmë një ligj sipas të cilit një njeri që do të zëri një vend publik duhet ketë detyrimin moral ta thotë që un kam qenë bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit. Nëse nuk do ta bëj këtë gjë, nëse nuk do ta bëj këtë gjë, ligjërisht, kjo e drejtë duhet parashikuar, pra në ligjin e arshëm të flasim, duhet parashikuar që vetë komisioni përkatës i pajtimit dhe të vërtetës ta deklaroj publikisht që filan deputet ose filan kandidat ka pasur dosje në sigurimin e shtetit. Ka një kontradikt shumë të madhe këtu, sepse në momentin që dosjet e sigurimit shtetit, apo rekrutimi që bënte dikur sigurimi shtetit, prekte kryesisht stresat, shënjestra që i kishte, ishte tek ata që ishin konsideroheshin armiq të sistemit. Nga ana tjetër kemi ata që e bënin dhe vullnetarisht ndoshta. Sekretari i organizatës bazë shkonte dhe raportonte çdo lloj gjëje në organizatës. Tash ka një sot preket prap ky i prekur i dikurshëm, është ai shënjestra sepse ai mund të ketë atë dosjen që detyruar marr me forcë si thatë ju dëshmia etj etj. Ky sekretari i organizatës bazë partisë mbetet prap, është sekretar organizate prap. Unë mendoj që është shumë i nderuar. Unë mendoj që mbas 24 vjetëve mund të hapen, duhet të hapen të gjithë dosjet që ka pasur sigurimi shtetit, natyrisht ato dosje që kanë mbetur. Dhe një njeri i cili nuk ka një rol publik, i cili nuk ka synimin që të ketë një rol publik. Po sigurimi smiri me antarin me sekretarin organizatës. Ka qenë ndaluar. Pavarësisht, pra, prandaj edhe këtë jam duke u thënë, pra. Një njeri i cili çfarë do lloj pozicioni që të ketë pasur, pra ka qenë bashkëpunëtor i sigurimit shtetit, ka qenë sekretar partie, nuk ka qenë sekretar partie, tjetër gjë. Ai njeri, nëse nuk ka një jetë publike, ai njeri le të njohë dosjen e vet dhe të vazhdojë jetën e tij normale, për mendimin tim. Natyrisht janë gjëra që duhet diskutuar, jo vetëm nga unë, por ka sot, ende sot njerëz që janë gjallë, që jetojnë, që janë goditur se nuk e ka këtë, ai s'ka dosje sekretari i organizatës bazë për mua. Dhe kështu ka qenë rregulli që sigurimi s'merr me anëtarët e partisë. Por ai ka sulmuar e ka goditur tjetrin në mbledhjen e organizatës për X gjë, X problem, domethënë. Kjo është problemi dhe kthi i ka ardhur e keqja nga ai që sot prapë është po ai. Tani, edhe një herë tjetër. Të gjitha këto janë jetë humane. Pa. Pra, problematika tjetër humane, si përdoret njëri, si përdoret tjetër, është fakt i keq. Se kemi përpunuar shkuar në komane. Nuk pikërisht prandaj po kërkojmë sot. Pra, që këto kanë ndodhur edhe në parlament, ju keni dëgjuar pseudonime, dje kam parë në gazeta, lista të tëra pseudonimesh, mund të jenë vërteta, mund mos jenë vërteta, asnjë si di. Krijojnë përshtjellim në popullsi. Është një sulm i padrejtë ndaj njerëzve të cilët nuk mund të mbrohen, nëse ju thoni nesër pas nesër, ku di un, antibiotiku është shigli të tozani, si do të mbrohem për këtë gjë. Tani ajo që është rëndësishme për mua është kjo. Ne nuk duhet nisemi, pra ky do të jetë orientimi jonë si avokati popullit. Natyrisht nuk jemi ne që vendosim fundit. Ne nuk duhet nisemi nga pozicion në kuptimin që të studiojmë pozicionet e skaluarës. Ne duhet nisemi me të sotmen. Njerëzit që sot drejtojnë, njerëzit që sot drejtojnë institucionet pavarura, njerëzit që drejtojnë drejtësinë, deri në shoqërinë civile. Për këta njerëz, gjërat duhet të jenë publike. Të vijë dorën zjarr. Në kuptimin që të kenë vetë detyrimin dhe të thonë, po, zotëri, un jam një njeri i cili kam pas bashkëpunim me sigurinë e shtetit. Po lëm dëshirë aty e thotë? Jo, një minutë. Pra ja u shpjegova pak më parë. Ti detyron me ligj. Në moment, po pra, ekziston edhe një autoritet që do menaxhoj këto dosje, do t'i ruaj, do t'i konservoj. Pra në momentin ku një individ i cili do të kandidojë për një post ose i cili është në një post, në momentin e hapjes të tij, se tham,
Ndërprerja e karierave e mandateve është e pamundur ligjërisht në Shqipëri sot. Nuk mund të ndodhi. Pra do ndodhi një dukuritet që është transparenca. Ndërprerja e mandateve do të kërkonte një ndryshim tërësor, kushtetues, të shumë ligjërave të 35-ta. Pra do ishte pothuajse e paralizuar. Ajo që duhet realizojmë sot është kjo, transparenca para publikut. Nëse Ilir Ozani larg qoftë, nuk dua ta bëj këtë gjë, por thotë nesër do të kandidoj për deputet, unë do duhet deklaroj në bazë parashikimeve ligjore përkatësinë time në një periudhë caktuar të jetës në sigurimin e shtetit. Nëse kjo nuk ndodh nga unë në mënyrë vullnetare, atëherë komisioni është i detyruar ta publikojë këtë gjë dhe le t'ia lëm elektoratit, qytetarëve të vendosin nëse ai njeri sepse duhet presupozojmë dhe një gjë tjetër. Do ta publikojmë vetë apo nëse kërkojnë, nëse kërkon publiku. Është i detyruar ta publikojmë, nëse nuk e bën, e bën një komision tjetër i veçantë. Por kjo është një gjë jetike dhe e nevojshme, sepse në një farë mënyre në kushtet në të cilat jemi ne, duhet bërë transparenca. Ne duhet të dimë nga kush udhëhet. Por mos harroni asnjëherë, asnjëherë pavarësisht nga qëllimi i lëmshëm, dhe këtë e kam që dua ta them dhe qytetarët ta kenë qartë. Nga qëllimi i lëmshëm, mbrojtja e interesit publik në një rast konkret, nevoja për një ligj të tillë nuk duhet në asnjë moment të bjerë në kuriz të drejtave të individit, qoftë edhe kur ky ka qenë pjesëtar i sigurimit të shtetit. Pra duhet një balancë dhe një ekuilibër në këtë rast. Dhe ajo çka është më e rëndësishme është që ky është një ligj që kërkon shumë aktor, por në mënyrë të veçantë unë do doja, ndoshta nuk është momenti për ta thënë, që t'i lihet më shumë vend shoqërisë civile dhe institucioneve përkatëse, në mënyrë që ligji të mos dështojmë kësaj radhe dhe në një farë mënyrë të krijojmë një mundësi të mirë përfundimtare që qytetarët tanë të kenë një transparencë për të kaluarën, ta njohin atë, të bëjmë paqe me të dhe nga tjetër të shohin nga e ardhmja në mënyrë me më pak frikë. Pas kësaj që thatë tashmë, nuk e di pse mushtua sërish doza e skepticizmit, le të shpresojmë që të miratohet. Doza e skepticizmit ekziston gjithmonë, sepse në fakt deri tani ka pasur. Te politika ajo më ju mund ta bëni punë dhe nuk e pasur, ka pasur tendenca që ligjet të përgatiteshin edhe për individ konkret. Pikërisht këtë jemi duke thënë. Prandaj duhet një involvim i shumë institucioneve në këtë mes. Është një proces shumë kompleks. Duhet një ligj i cili të mos bjerë ndesh me kushtetutën, të mos bjerë ndesh me parimet e përgjithshme të një shteti ligjor, të shtetit drejtës, ndarjen e pushteteve, të drejtave të njerëzit. Por gjithashtu duhet një ligj që të vendosë element rëndësishëm siç është transparenca ndaj publikut, njohja e vërtetës. Zoti Dotozani, faleminderit që ishit të mëngjesmen në 7:00. Faleminderit, nuk e di sa i qartë isha apo. Jo, ishte shumë i qartë. Folëm për ligjin e dosjeve ose tentativën e radhës për të bërë paqe me vetveten dhe me shoqërinë në Shqipëri. Që është e nevojshme besoj. Është e detyrueshme. Duhet bërë, nuk ecim dot përpara. Okay. Ishte emisioni 7:05 për ditën e sotme me avokatin e popullit Ilir Dotozani. Ne do të jemi sërish nesër po në 7:05. Kalofshi sa më mirë. Mirupafshim.